Fshati Marec është një vendbanim i njohur i komunës së Prishtinës, i vendosur në një zonë kodrinore me lartësi të konsiderueshme mbidetare, i shtrirë në pjesën lindore të Prishtinës. Ai dallohet për territorin e gjerë dhe natyrën e bukur që e rrethon. Dikur Mareci ishte një fshat i gjallë, me mbi 600 shtëpi, një vend ku jeta zhvillohej me ritëm dhe ku komuniteti ishte i fortë e i bashkuar. Sot, ky numër ka rënë ndjeshëm, duke arritur në rreth 100 shtëpi të banueshme, ose edhe më pak, duke lënë pas një ndryshim të madh në pamjen dhe jetën e fshatit. Gjatë luftës Mareci u godit rënd. Shumë shtëpi u shkatruan dhe pati edhe humbje njerëzore. Banorët u detyruan të fillonin gjithçka nga e para, në kushte të vështira dhe më pak mundësi për rimëkëmbje. Këto rrethana u bën shkak që shumë familje ta braktisin vendlindjen, duke kërkuar një jetë më të mirë diku tjetër. Megjithatë, kujtimi për ata që dhanë jetën për vendin mbetet i gjallë. Fshati nderon dëshmorët me krenari në kompleksin memorial brenda tij, një vend që simbolizon sakrificën dhe qëndresën ndër vite. Historikisht, banorët e Marecit janë marrë me bujqësi dhe plegtori. Toka dhe bagëtia kanë qenë burimi kryesor i jetës, duke lidhur ngushtë jetën e tyre me natyrën dhe punën e ndershme. E sot, kur kalon nëpër Marec, sheh shumë shtëpi të mbyllura dhe oborre të heshtura. Rrugët që dikur ishin plot zëra e gjallëri, tani duken më të qeta. Megjithatë, Mareci vazhdon të qëndrojë si një vend me histori të madhe, me kujtime të forta dhe me një shpirt që ende jeton në rrënjet e tij.